Zhvillimet e orëve të fundit ku përfaqësuesi ligjor i grupit Alibeaj me një dosje me dokumente ku binte në sy fakti se Lulzim Basha si kryetar i Partisë Demokratike autorizonte Enkelejt Alibeajn për të regjistruar subjektin zgjedhor në KQZ, kanë sjellë reagimin e ashpër të ish-kryeministrit Sali Berisha. Kreu i Demokratëve në një konferencë për shtyp nga Selia Blu ju përgjigj interesit të gazetarëve lidhur me regjistrimin në KQZ të grupit Basha Alibeaj, duke e konsideruar dyshe në fjalë pengje të Edi Ramës. Lideri opozitës Mateu shpres se vendimi i gjykatës së apelit për të dërguar për rigjykim në shkallën e parë çështjen e vulës së PD-s, vetëm sa ka shtuar entuziazmin e Demokratëve për një fitore më të thellë në 14 maj. I pyetur se cili do të jetë emri i koalicionit që përfshin Partinë e Lirisë me PBD-njën, me të cilin do garojnë kandidatët e dalë nga primaret në këto zgjedhje, Berisha tha se gazetarët do e mësojnë sapo të vendoset.